tani çfarë po ndodh? Deklarata e stresit për Noizin na la pa fjalë të gjithëve. Dy reperët e njohur shqiptar, Stresi dhe Noizy, me sa duket I kanë dhënë fund armiqësisë disa vjeçare mes tyre. Dy reperët të cilët kanë qenë mish me njëri tjetrin u kthyen në armiq pas disa konfliktesh. Teksa tani duket se I kanë sheshuar dhe gëzojnë raporte të mira. Noizy publikoi dy ditë më parë këngën e tij më të re, ku nuk mungoi ripostimi nga ana e Stresit në Instagram. Një ditë më vonë, ky fundit lançoi projektin e tij më të ri, I cili u ripostua nga Noizy, por ajo që tërhoqi më tepër vëmendje është mbishkrimi I Stresit në Insta storyn e tij. Gjysma ime ti dhe me një kokë delfini.